Para fillimit të konferences për shtyp të kryeministrave Hirsia Miskovski dhe Albin Kurti, për pak se në ndodhi një tjetër skandal, në vend të flamurit të Kosovës ata kishin vendosur flamurin e BE-s, pak para nisjes së konferences për shtyp dhe ndërrojnë. Në delegacionin e Kosovës për këtë vizitë në Shkup ishte edhe ministra e jashtme Donika Gërvalla, e cila i dërgoi notë protestit të Shkupit, por edhe ministri i drejtësisë Albulen Haxhiu dhe i planifikimit hapsinor Libur Naliu. Ministri i jashtëm serb Marko Gjush ka deklaruar se Serbia përpiqet të qaset me përgjegjësi çdo problemi, përfshirë çështjen e Kosovës duke luftuar për interesat e saj dhe duke vënë duke gjithçka në për të cilën po kalon populli serb, veçanërisht në krainën jugore serbe. Ai ka pretenduar se Serbia luftë fuqishëm në OKB kundër rezolutës për Srebrenicën, si dhe kur është fjala për përpjekjen e Kosovës për të bërë pjesë këshillit të Evropës. Ai gjithashtu ka pretenduar se qëllimi përfundimtar i diplomacisë serbe është ta paraqitë Serbinë në botë si një vend që po përparon, që ka diçka për të ofruar dhe nxit bashkëpunimin e mirë. Serbia është një vend që është plotësisht i fokusuar në rritje dhe progres dhe që dëshiron plotësisht të krijojë një rrjet miqësh në rajon dhe në botë për të zgjidhur problemet që janë të trashëguara si nga disa marrëdhënie, edhe brenda kur bëhet fjalë për krainën tonë jugore, në mënyrë të përgjithshme duke luftuar për interesat serbe dhe duke vënë në duke gjithçka që po kalon populli ynë, veçanërisht në Kosovë, ka thënë Gjurić.